është prezantuar sot në Qendrën Ndërkombëtare të Kulturës projekti i riabilitimit të bodrumit të shkollës së mesme të përgjithshme Qemal Stafa nga vetë nxënësit e kësaj shkolle. Sipas vetë nxënësve, bodrumi i shkollës së tyre duhet të riabilitohej. Për këtë arsye, Ministria e Kulturës i ka mbështetur të 11 projektet e paraqitura për ndryshimin e këtij ambienti. Kështu sot, këto 11 projekte janë votuar ku njëri prej tyre do të jetë zbatuesi. Ka qenë sot i pranishëm vetë Ministri i Kulturës Edi Rama. Për herë të parë një projekt i tillë merr për masa të mëdha. Me ndihmën e Ministrisë së Kulturës, ajo do t'i financojë 1/3 e këtij projekti, ndërsa pjesa tjetër sponsor do të jenë prindrit biznesmen të nxënësve. Ky projekt parashikon një multiambient kulturor dhe shlodhës që do të shërbejë më së miri vetë nxënësve. Kështu, 600 metra katror sipërfaqe do të krijojnë disa ambiente, si sallë teatri e konferencash, sallë muzike, sallë ekspozite dhe pune, sallë ngrënie dhe një ambient të pajisur me kompjutera, ku nxënësit të kenë mundësi të punojnë dhe mësojnë. Është ideuar nga vetë qeveria e nxënësve për t'i dhënë mundësi rregullimi ambienteve të shkollës. 100.000 dollar do të jetë investimi i këtij ambienti. Një projekt i tillë është fillesë ndryshimesh për shkollën e mesme të përgjithshme Qemal Stafa, si edhe një shembull për shkollat e tjera të kryeqytetit.